Sot e hekim, nëse ka marveshje për një oje, pra jo në shkurt, po edhe mui mos me hek asë njëherë, dhe i sa Serbia së është e gatshme me në një oft. Pra kjo është ka të bëj me Ameriken, kjo të bëj me Rusin, me Serbin. Na jemi kufi me Serbin e me Rusin, ftyra e Serbis cila është, e shini nesër me Putinin në Beograd, ftyra jone dini cila është. Pra mos më mërzitni për to. Ditën e mirë dyve. Faleminderit.